Në mbledhjen e shtabit të emergjencave civile një ditë më parë në prefekturën e Shkodrës, kreu I bashkisë Malsi e Madhe Tonin Marinaj u shpreh se situata në këtë bashki është nën kontroll dhe nuk paraqet asnjë lloj problemi dhe se po përballohet me sukses nga emergjencat e kësaj bashkie. Por për fat mirë, në Malsi të Madhe nuk ka pas asnjë avari. Pra s'ka pas si rrëzim makinat apo diçka që vërtet një na kesh kur ndodhin kështu rastesh. Mirë po është gjendja në të vërtetë si e përshkruajti Marina I tek emergjencat. Deputeti Partisë Demokratike për Çarkun e Shkodrës Bart Spahia e ka përgënjështruar kryebashkiakun e Malsisë së Madhe, teksa ka publikuar në Facebook një video pas ditën e sejmtes, ku shikohen qartë autokolonat e automjeteve që presin me minuta të tëra në rall, ndërkohë që dy efektiv të policisë rrugore mundohen të ndihmojnë një shofer që ka ngecur në rrugë. Një tjetër video është e një shoferi I cili tregon se si ishte situata pas ditën e djeshme kur kryebashkiaku Marinaj tha se nuk ka probleme. Edhe ky qytetar e përgënjështroi kryebashkiakun. Banorët në Malsinë e Madhe kërkojnë më tepër angazhim nga ana e bashkisë që të pastrojë rrugët e të hedhë kripë dhe skorje në sasi më të mëlla.